Në një mbledhje jashtë rendit të ditës, konferenca e kryetarëve ka rrëzuar kërkesën e opozitës për ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimet dhe emërimet në policinë e shtetit. Kjo u bë ditur nga kryetari i grupit parlamentar demokrat Edi Paloka në një deklaratë të posaçme për mediat, vetëm për këtë çështje, ku sipas tij rrëzimi i kësaj kërkese, e cila është bazuar në ngjarjet e fundit, tregon se e qeveria drejtohet nga krimi. Ne i kërkojmë ministrit të brendshëm dhe kryeministrit të bëjë transparencë një orë më parë për dy fakte drejthruese të dy ditëve të fundit, për ushtarin e Zanit dhe për komisarin, shefin e komisariatit policisë, për lidhjet që ai ka me biznesmenin e dyshuar për urdhrin ndaj vrasit me pagesë. Rasti më i fundit i qëndrimit sa majorance është ai që u mbajt në konferencën e kryetarëve, ku nuk u pranua me argumenta që nuk janë as pak argumenta të ngrihet një komision hetimor i cili është detyrim me kushtetutë dhe me rregullore, me justifikimin se ne nuk pas kemi pasur ndonjëherë deri më sot komisione hetimore për çështje të tilla. Edhe ky qëndrim i sotëm i majorancës në konferencën e kryetarëve dhe që pritet të reflektohet edhe në kuvendin e Shqipërisë në seancë plenare, tregon qartazi se kjo qeveri është jo vetëm e kapur nga krimi, por fatkesish po drejtohet nga krimi. Ndërsa Ilirjan Celibashi, ministri për marrëdhëniet me parlamentin, u shpreh se komisioni nuk mund të ngrihej pasi do të kishte mbivendosje të kompetencave. Edhe pse është në të drejtën e opozitës pakicës parlamentare për të kërkuar ngritjen e komisioneve hetimore, ngritja e këtyre komisionit duhet të respektoj kërkesat e kushtetutës të rregullore së kuvendit, vendimet e gjykatës kushtetuese që kanë trajtuar çështje të tilla dhe parë në këto këndvështrime, kjo kërkesë nuk ishte bazuar, pasi krijon një mbivendosje kompetencash me institucione të tjera, gjë që nuk është e lejuar nga kushtetuta dhe nga interpretimet që vendimet ndryshme të gjykatës kushtetuese i kanë bërë rasteve të tilla. Prej disa ditësh, Partia Demokratike nëpërmjet deputetëve të saj ka hedhur akuza të forta ndaj rekrutimeve në policinë e shtetit.